Ka një kështu ekzagjerim kolektiv. Po pa prezdi. Rreth 4 Nuk kisha dekada pa më parë, mbaruar. në një natë të nxehtë Për vere, ne fokus, do shame. në Prishtinë, Ane, shku ku shku në mot, më mori bret për klej. Ka të cilë do më klej. Ta të mon ai bret për klej, për të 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 spik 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 të të afol. do të do të linte gjurmë e do shkruante një Ore ku je mam? Qa erë, gjitha, si erë, më i të di si ka. E tha, po se po si ishte e tha. Për një lloj ere, oj mam si era bagla. Nuk e di si ta thanë. Mo disa e ka fut në gojë bahan me një shef të madh. Dhe Ledri u formua në një midis ku kamera fjala dhe puna ishin refren dhe mënyrë jetese çdo ditë. Unë e ka zonë mishkë, ka të me hajde një me spinaq shpejt marak të bënë. Ishte një që shtu si mosha jote, me plakun e vetë, kështu si tip me kështu tip, kështu private të vetë në diku. S'kishte aty vetë. Dhe shumë më më të spërdesit. Ka herë kishte një gjitha morë, për ta, ma di si vina për me? Pas një dyshim është një nga Ma neveri. suksesshëm dhe më me ndikim në të gjitha trevat shqiptare. Fëmijët e Peter Pan kanë përgatitur për të disa kurse të vogla dhe me shumë dashuri, zgjuarsi dhe kureshtje, ato do ta zhbirilojnë në mënyrën më të natyrshme. Ato i fusë margarin, pa ne Nuk ka sonzë, nuk ka sonzë stop. Ja, ka filli, letri. Po, letri vura. Kujtar. Si nga ka prit. I ulin vetëm ma. Ah. O letri që nuk thua asnjëherë, jo por letri. Po nuk kam hapë si prit. Në, Po, ja, po pulti. Do të thotë se dy vitet më të mira ke të se veçantë kanë parë që vetëm Tamam. ishin vetëm rritje ke bërë, kështu që të sjellshim fat dhe neve. Ti e meriton se e ke atë talentin, se ke talentin, ke faktorin X, Y dhe Z. Të Ja ndrova unë një herë, që të vosë se e kemi një një festival fantastik që na pret atje. Nuk është gjë. Festivali i parë që bëhet në Treme. në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është festivali i parë shqiptar, edhe jam shumë i lumtur që jam pjesë, edhe ti je pjesë, mezi po pres. E jam shumë e kënaqur që do ta prezantoj aty për diasporën shqiptare Në parashikuar. stadium ka me qenë një super big event. Jemi në Staten Island në datat 5, 16, 16 dhe 17, po 16 dhe 17 maj, Alp Festival. Yes. Çfarë do themi tjetër aty? 15.000 persona do jenë 2 net, festival që fillon 12 drekës dhe mbaron në 12 darkës, është një eveniment ku do të marrin pjesë të gjithë shqiptarët që jetojnë në Amerikë, sidomos ata të Amerikës Veriut e kanë kollaj fare, ju presim aty. Me qenë një super event që i di edhe disa surpriza që kanë ndodhur gjatë eventit, kështu që mezi po pres me qenë. Letri, mirë se ka ardhur në shtëpinë tonë, do kënaqemi. Kemi shumë pyetje të bukura. Na e rrisni E që të ndrova muzikën prit sot. letri. E njeh këtë muzikën e këtë këngën?